Ku je me babale? Të për çfarë më skuthën o bëndë? Ku je me babale? Ha? Po pra më si tha, jo me bandën tha, jo këtu bandën. Po vlla, edhe i herë, dëgjo mu. Unë nuk dua të fus njeri të ngatërrohen me njerëzit e të shajnë aty, o vlla. Kupton? Se do thotë ai. Unë nuk i thash, nuk i thash hajde vi ta shaj. Po zemra. Tani, kur ti je zemra, atë pse do të futem, pse do të futem unë njerëz, o vlla, pse do të fus njerëz të ngatërrojnë njerëz me Okej, njerëz pse, tjetër? pse e komento? Gjë, gjë, ti e di që unë gjithmonë jam për të pajtuar njerëz, jo për të ngatërruar. Okej, po pse e komento pra, masi? Po vlla, po për çfarë ta futni, të ziheni? Okej, po pse e komento fare, bi, Po shkush ai di. vlla, e komentoj sepse i bie diçka unë në live, jo shok. Po jem jo valla, s'ki pse nevojë me dal për live fare, po ai ishte ka fol keq. Po s'mund të rri aty me shaj njerëz të rri aty në Ah, live. po ta, ku më shaj ka e mua të po najshe ti, se ke problem. Kur çau të e po rrisha unë atë? Po ishte ka mu ule vlla, se nishe çatën ka pran. Po shok, ti the i ka gjytur ai më sha mu po vajte po vajte vajte gjujti, the, apo jo? Po, Kur ishte që shau dhe vajte gjujta unë? Po me rob shtëpi ka qenë Të të më herë që kam gjytur ka qenë dije, shok. Po ka qenë të fol e mund Ka qenë dije, ka qenë live, pa fol mundësisht fare, të ka bish. qenë avion. Mundësisht i ke gjujt Vale, ore. pistolet. Ai ka qenë të më sha, ai ka qenë të sha mua, ti i ke gjujt pistolet. Me lek dhe me. E Kur më është? më sa ke gjujt. Rob të shtëpisë për kam gjumë që ka qenë dushaj. Anyway, dje tani, ai ishte ndaj profesori, ishte ti profesori, ai ishte të tre bashkë. Po vlla, profesori mos e do të ziheni me njëri tjetrin, o shok. Okej, po tani ai ka fol keq për mua. Po, Po vlla. i ka fol keq para 5000 vetave, do të thotë 1000 veta atje. Ta them si muhabeti. Erdhi Po, live. valla, nuk e se unë kesh Edhe aty. komentoi, ore më ta shpjegoj valla. Erdhi live dhe komentoi dhe tha, a do futemi të bëjmë ne loj? Futu, u thash. Po fut lart për të bërë loj. Profesori i tha të fusim banditin. I tha çfarë bandit do fusësh o valla? Si se tha po bish, mas ja kam fshaj tjetër. Futet. Jo, ma ai tha, jo, jo Allah, do fut banditin tha. Po pse çka kush është Sami a boss? Jo, to Jo, Sami se tha kështu, fati kishte tha kështu. Lart futet tha, valla tha. Po tha, të mbylli zërin, tha nuk duhet ta dëgjoj që më shaja të bëj tha. O valla, tani isha, unë, ti si kam kuptuar mua që halli pata, unë, halli jam kesa ai ish kam ul para jush. Edhe unë nuk kisha mundësi me i fol. Sa tha para? Ai ish ka rrë para do 5000 veta. Valla, i po sqaron. Unë kisha hall as nuk me hi shau, live me as nuk thonë e bish mos rrajn. Banditi ka bindu se as shau, as të vendoj. Ai tha vetëm kaq. Banditi Ore tha po shkokën e familjes sa më vendoj më bushë baba Rob, të shtëpisë ta them kështu o shok. Banditi tha, derisa më ka shaj mu tha, Po okay. bale bando ika, vazhdoni muhabet. Nuk e kam për kështu, tha, nuk e kam për problem. Aman tha, kur u fut tha tek punë UÇK-s tha, valla tha nuk mund të rri dot më, tha, kupton? Po pra ka rrë se si kom bën gjë unë, si kom thonë çashtu. E po nuk e di pra, kjo ishte Po, pra, gjithsej. po, problemi është Me se mu tha do të bëj çfarë doj, tha, me lart i me flasë, fol. tha. Si kam jap mundësinë. E unë nuk kam gjuhë, nuk kam gjuhë unë çka ke thënë, pra më vazhdo se komentet ka më ka thënë ka fol babolja keq për ty. O vllai, unë të dëgjova vetë çfarë po thoshe ti. Mu kam thënë je skuth, o bishë për mua skuth hirë me çfarë gjë se ke bën pra. Jo, s'ke thënë vetëm skuth, ti ke thënë edhe kar. Se kam Jo, e mos video. s'kam. Pa ke thënë, pa ke thënë me rob shtëpie po lere tani, mos të. Sa të kam thënë? Por rob të shtëpisë e ke thënë valla. Sa të kam thënë, pra ma thuj. Po dëgjova se hapi profesori live po shifte ju ishte te Laciani ka, ti Laciani tha mos e ka gjithë në gift. Tash unë s'jam ço, s'jam shurdi që kisha Po sa pra të kam thënë? Ha? Sa të kam thënë? Po, Sku the njëra kam me video, edhe Po. kur ishte kur fut profesori aty, i thena çfarë kar kar, se çfarë the gjë aty. Na ka shakarin thash. Po, na ke çakarin, po. Po për zotin e kam thonë. Se u mërzita. Po bandit, gjë që këtu. Unë nuk U mërzita se je të hi shumë këtë, je të hi shumë Unë këtë nuk temë, po po. në pjesën fare, kupton? Po Adi. unë nuk du e shoku im, e kupton? Të rrit bere me kështu gjëra të lartë po. Do futesh tash të fus njeriu që të çan ty. Pse ta fusë për? Okej, valla, ti e kam ngucmu, o bishë, unë kam pas këtë drejt me unë zë me ty. Po ti s'ke pas drejt me fol keq për mua, se ti e kam ngucmu, unë ty s'ke ka të nguci. Vallai. Ti e ka, ai tjetër thot le të futet banditi, ti thua le mos e fut, le banditin me s'ke Pa pas mua. keq, mirë, çfarë shko. dakor. Jo, gjë që E para punës njeriu flet keq normalisht që tjetri kthehet keq, po prapë më thuj mo çfarë thash keq për ty. O zish, ç'm kanë thënë të e marr peng banditin Ore, e kari. ata më tha dhe mu, ata dhe po thoshin dhe mu, po çfarë banditin rob. Po më shajti mu? Jo, më bish, nuk kam shajt me rob, se nuk i shaj njerëz me rob që në kot. Po pra, kështu që këta komentuesit të punë kanë. E vetëm arsye, Nga që kam aftojnë. Nuk i na sot bashkë, një kemi vite. E vetëm arsye ishte që ti e zëmë atë dhe prandaj nuk doja që. Ajo më kanë thënë se i ke thënë je po është i banditin bagazh e karin pjesë. Di që më kanë komentuar dje, po se kam ure. O bandit. Unë kam thënë, po më thash po më shan. I thash le të më shaj se banditi këtu është, edhe më erdha vesh. Këtë e kam thënë ashtu. Po bish ta më thonë diçka tjetër, po nuk e di ça ça ke thënë, se s'ka s'tu me vesh mi s'kam ndonjë e di. Nuk ose s'm ka të akuzoj për asnjë gjë, veç thjesht. Unë thash çfarë i kam thënë për ty, se i kam mërzit se desha me hi me i fol atij boss të bish, desha me hi me i thënë në sy, o plak, çka ke o plak, ti i thënë që mos e fut banditin, mu ma heq shezarin o plak. Le Allah, mos. Sa robe me video bën. Ku e ku e ke videon o Toto? Na sill videon sot. Ku e ke? Anyway, bandit, kështu që S'ka më pse më s'ka pse më thon bab, nuk thot baba lash ashtu për mua, se e di si baba lash nuk kam çashtu djali si më bën çdo gjë me bandën, se është një motër. Më pasha që ta valla gjë, ta dërgoj unë tani thonë valla, ti më thot banditit ka shanë rob të bjen, e kupton? Ta biesh me rob nuk me të shajtën të kisha të kisha thonë, po vlla se tash tash. Çka kom thonë tash e këta kom thonë. Pik, për çfarë arsye ta kom thonë? Babush. Edhe thjesht se sa këna mërzit o burr, gjithmonë me kule puna me Samin o burr. Do më shit mu keq o plak. A jo s'do të keq. Edhe sa kom fol për Samin e dal nuk dua që ju të ziheni. Jo me qitë keq. Po tani tani ose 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 maj të dy anët njësoj ose mos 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 rrin tamam me të dy. Se te te unë sa herë fola për mua ti nuk i. O vlla, po nuk të ka shajt ndonjëherë kur jam unë. Po më ka shajt më mos e shajt jam me të thënë kë kisha. S'kam qenë asnjëherë s'ka shajt. Okej, çfarë do të thonë? Unë kam dëgjuar. Okej, me të thonë ty ke shajt, ke shajt flamurin kuqezi, çfarë do të thonë tjetër? Kam shajt unë flamurin kuqezi? Po, me të thonë, me të shpif për gjana. Jo po i vi banditin në Londër, banditi ik. Sa i bje me thonë, sa i bje me thonë? A kam ulë mu? Jo, sa se sa më se fot këtë, po sa ke folë. Tani ato më thonë do bish tash. Jo, e tani njerëzit. Po do të ka po si mos ish më vetë, se ka pa ditë. Rop, rop, rop të motrave më po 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 normal më shpif jo bish, është është ulje se, është ulje këtyre. O zemra. Ok, a ke shok ti ato pjen? Ka lidhje tani se pse tha ai kam qenë në Londër e nuk ka dalë banditi tash nuk e sharje kjo. Ose okay, a, a, a e ki shok ti ato? Po. Ok, o bish, ai tha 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 gjatë ditë në dje tha o të vinë në Londër, tha të më takojnë në sa burra. Tash është. Po vlla, unë t'jap kod, unë t'jap patet, t'jap adresën apo do lerim takoj. Ti the, po, pra. ti, ti the unë do vi the, po mos vi me polici, kaq. Po s'ke si shajt. Po. Po. Po s'është shajt me këtu. Po tani a do s'do ajo bish? Po ku di gjë unë do s'do, as di gjë unë s'flas, unë s'flas çfarë me ty për atë, valla. Ti them tash do ta takosh banditin apo jo? Unë thash, do të pajtohesh, pajtoni, më mirë pajtoheni. Unë nuk rriti, unë s'i fry njerëzit për të zënë, valla. As i kam fry në herë. Po profes, ça ça fjale, ça fjale thu me i thon profesorit? A? Profesori, ça fjale me i thon ku të vinë? Vlla, profesori lërë të vi këtu dhe të flasi vetë, si ishte muhabeti. Jo, jo, ça fjale më duhet me i thon profesorit, se profesori ça më ka thonë o plak? Profesori do thonë po më pave edhe, po më pave tek herë ka thonë me me Mojsin live, ke me më thonë ça dush para ton publikës. E kam fut, jo. Aty ka drejtë se kam fut unë dy Mojsin. Jo, jo, unë kam drejt me i thonë ça dua ti o plak rëp. Ani sa. Ka qenë muhabeti këtu, vlla. Kupton, unë dje i ishte ishte Olsi dhe ai tha të fut, po ma çon filani live, do ta fus, i thash unë fute. Po fute, unë fillova, kupton, vetëm të të rrestu edhe të ta drejtë, kupton, i thash hajde na dhe mirë. Mirë që u fut, më kërkoi edhe falje vetë, pa i thënë gjë fare, edhe iku. E kupton? Dhe po, ai tha në sa sa, vazhdoj, ai pa thonë një djali mo legend, tha po hyna tha kur live me bo madhe me Mojsin. Edhe u. Ne kanë drejtë me rob shtëpisë, ka dashur me hyrë profesorin atë. Po ja po hini jo plot një orë aty muhabet bim. S'ka dashur me hyrë për zotin e kam e kam futur unë. Edhe herë e dytë kam futur më si, s'ka dashur me fut fare. E kupton? Edhe ti shumë gabim bën se një me ta. Unë u futa di pse, mu më shau ai zotri, edhe ma kërciti blok në Instagram. Tashi, tjetri po të shau, e si me ta thënë, si me ta thënë, gjumë me guri apo me vrap. E kupton? Edhe donte i përgjigje sy, nuk e si se donte. Ju kërcënoj, kam... Se do mbrapa tha që ë më shau tha ai tha në Instagram tha dhe më futi blok e thoshte njerëzve, e kupton? Mi për vërtet ajo është që ai më shau dhe më futi blok. Ka do më shit te stopi tha. Ore, jo te stopi. Po, ku dojle të qizje i, kupton? Mu më rrugë të karin. Profesori të pëlqen atij shejtani. Edhe mu dhe të pjeri, s'ka që e bëne, që të qizit të stopi, o shok, njeri kur ishte drejt të stopit ve i, po edhe tek pik stopi. E disha du me bon, e disha dishta me boj muhabet sot me profesorin. Profesori do të vinë live, vëlla. Me ja lyp profesorit statementat e TikTok, ta thuj shet? Unë i qesër, vëlla. Qiti. E pash, se gjithë tani si bëra screenshot, po e pash që të ty tani, po e qisë ato. Edhe mu i fundit imi ishte 5900 5924 dollar. I shef me muj, i shef me fatura me muj. Me muj, me muj, me gjitha. Me gjitha i ke aty nuk të rren. Me pike me cent i ke. Me pike me preze, po problemi që ndron që ky TikToku im është hapur tani, e kupton se kam pas tjera tjera TikToku, më Ka muj ke ke TikTok për shembull. Po, nuk e di, kam ja 3 muaj duket. 3 muaj i shef për 3 muaj faturat. I shef muj për muj. Po muj për muj i shef. Po. po. E pes sa lekë. Ajo të gjë, ajo të sjell vetëm pikët që të kanë ardhur. Jo, jo, po lek, lek, lek si të kanë ardhur lek. Lek që të kanë ardhur ti nxjerr lekë. Po. Po jo ato që ti ke gjujt, ato si nxjerr. Po jo, ato si ke marr. Ato që ke marr, po, po ato që ke nxjerr si nxjerr. Po bish, sa lek të kanë ardhur ty në TikTok, sa me bler leku gifte i ke aty. Po vlla, mu kanë ardhur për shembull gifte 5912 dollar apo 20 dollar apo jo. Mi po unë mund të kem gjuajtur 2000 dollar. Ato si tregon aty, aty tregon vend tjetër, sa ke gjujt. Tregon dhe ato, po tregon vend tjetër. No, bro, jo, nuk janë tërheqjet, janë krejt lek si ti kanë gjujt për muaj, nuk janë veç tërheqjet, janë krejt lek të bish. Janë gjitha bashkë aty. Se çka bën me lek nuk i ha kari ati. Ata janë gjitha bashkë aty ça ke nxjerr ti në TikTok po thotë. Po jo vlla, po sa lek ke bën ti në TikTok o bish janë çfarë. Po pra, po gjë një sekondë ç'a ndodh thotë bandit. Janë lekët që ke bë, janë lekët që ke prish. Apo jo. A gjun pikë ti vlla? Po. A gjun pikë në TikTok? Ku i mban lekët ata? Që pra, është nivel si e komun 25, sa me shodaj kum shuar. Po pra, ore po dakord se edhe ne, edhe unë me punë me atë kam çuar me çfarë shove. Totali. Ajo është fatura, është fatura, sa pik, me fjalë sa lekë kanë gjuajtur njerëzit. Raf shtëpi, unë kam shumë frikë se më apo profesor për i mund duket i del 20-30 mijë. Ore, bandit, po kam pasur edhe unë 40 na 50, po tallesh. Për i mujo. Po. ore. Na mos tall karin. Po rap shtëpie. O pas ka lek të fortë unë ja shif sharat, e. Sa Hajde, me kam bandit, eksperiment me peshorin dorë fare ja shif sharat. Më bandit. E disa leka, disa leka bën njerëzit në TikTok apo jo? ore? Po dens. Ja pashin hare në urë. Ti e lyp me sedë thot njëri. Okej. Më thot njëri ti e lyp me sedë, okej. Okay, Ore, dakord, dakord jam lyp. Ja më se ky s'ka bën lek me TikTok, se ky është mafioz, ky ka bën lek me drogë, ky shit. Ore, dakord, jam, dakord, dakord. Po sot, jam lyps, okej, po. Po problemi që do na dua. Me drogë. Unë jam burrë këtë keqen vllai, po mirë. Po këta që janë për jashtë, ata çfarë lypin këta? Se s'po marr vesh unë. Ora për zotin për ty nuk, për edhe këta për, a do të thon drejtën, për zotin nuk duhet me hiku në punë as për ty, as për ata jashta. Ora asnjëri s'u hyn punë, jo. Po sa më intereson mua. Diku të hyn punë, e diku të hyn punë bandit, kur vjen njëri vlla këtu, edhe thotë o vlla, unë s'kam bërë, thotë rri këtu, thotë. Po profesori po shumë gabim se thot, nuk e luj për me fitu lek. Po shumë gabim. Jo, profesori, mos aty. Po shumë gabim se profesori është tamam lojtar, bish, profesori 3-5 orë. Ja, lojtar është, është lojtar, po gjë pa çfarë themu një. Profesori ta dish ti e bando, lekët që i kanë gjujt, i gjun mbrapsht, nuk është si gjun. Një, e dyta, lekët që i mbledh nga TikToku, robt e shtëpisë i bën gjitha bamirësi. Mashtron. Robt e shtëpisë po. Rrena i mos o terrorist më për zotin fare, gjë mu. Nuk të rren fare. Waldo, ku je më shok? Rren më buraj se shashet ai mos ja shini motrën këtë, se nuk e plek shoh se Miku çfarë the, komentoj edhe një herë se miku çfarë the. Ai djali vujtë më bish, ai ka vujtë për shtëpia barin dhe për zhona me lër familje nuk ka shans ai me gjujt lek çfarë shumë. Po, Harrojni atë më beter. Po buç. Shkruaj edhe një herë shkruaj se miku. Doni Zeti. Ajo Doni shumë dangerous. A do më bon shikues për një javë? Unë? Çfarë do bëjmë? A do më bon shikues? Çfarë do bëjmë? Bë? Me s'pynë live për javë. Aha. Po s'ka një jetë që pa Ta, tjetër tani do jenë njerëz të tukës. A? Edhe më rreth tani, u s'ka njeri. Për shef, për shef. Vetëm Klevisi nuk ka 5K bashkë. Ai Klevis Çela, sa po bën Klevisi në TikTok bën? Ai ka 4 vjet? Pa, e ka shumë ajo. Shumë bukur. Ta them unë 1 milion. Valla, kaj, si, e disha leku bon ka Klevisi në fillim të valla, kaj ka shumë leku. Ai ja, urdhë, e gjen çfarë po thotë ky? Ai Klevisi ka 4-5 vjet në TikTok. Ka Në fillim bon ka shumë lek. 20-30 mijë veta në live. Loja më e vogël e Klevisit ka qenë 150k deri 200k, po 200k janë 1000 euro. A 1000 euro. Klevisi, unë po them minimumi që ka bë, është 400 plus euro. 400.000 plus. Dhe atë thotë ai ore. Nuk e fut dot babës ai për të punë, o zot. E shu shon ka 1000 euro sa di e bish. A kupton ti ke gjutë, të gjithë i kanë gjutë burr. Shia motrën bish, gjitha lek ish blej vil. Zhynara. Ato. Është llogari e bombe për. Ora s'ka s'na duhet neve, edhe po thjesht po them. Ka shumë vite si luaj lojtar. Ora nuk na duhet ne, jo, po kur luan me ne, prandaj diskutojmë na. Kur luan me ne thot, o vlla, ajo balena sa ke blen balenën që e ja blen 20 euro. A vjen 10 euro mu, thash gjysmë për gjysmë vlla. Po. Shumë bukur. Ne hedhim balenën për shembull, ai thotë o vlla, po ke balena 2 euro vin më. thotë. Ai miq gënjen këta, po do ta gënjen edhe neve që gjyjmë. Problema kjo punë. Dhe këtë vëllavi me dryn. S'ka lujt fort. Po, jo. ku kemi, ku profesorin, edhe futem edhe tjetër, ti dhe bën një lojë kështu interesante. Profesori veç lu bllok po bish. Apo do bëjmë lojë profesori, ja erdhi profesor. Profesor, do vish në live profesor? Klevio ka bërë lek me muzikë, o çuna, më shumë se merret këto. Beson mi. Klevio çdo muaj të keqen vllai vetëm në YouTube i merr 15 deri 20 mijë euro. Po. Jo, s'ka gjë, profesor thjesht tham do vish një çik në live. U Fabio Lala. Do vini live çdo do bëni? Hajde thuj se du me të shoh. Ha se banditi do të bëj lojë me ty valla. Je thot, je thot. Në punë gjatë këshia. Ka një shumë debat të fortë banditi për momentin me ty. Valla nuk e di, po i kanë ngel qefi, kështu që unë nuk mbaj përgjegjësi për këtë profesor, kështu që hajde lart. Po jo më s'ka shumë të se s'm ka bën gjë, është të them një fjalë ofenduese për shef. Jo, ofenduese jo. Ofenduese. Hajde po. Po Fabio, po po. Po bish s'm kanë hasën me të me babalin, boni mirë që pajtu me babalin, me babalin. Po bish s'kam pas hasën, po bish, më kam jetatën dy gjona se i shit motrën ore. Po kam hasën babalin se i shkërdhet, ky është thjesht shoku i Samit, o bish, shoku i armikut tem, dhe sa më shumë. S'ka shanse me mua bish. Ky është do Samin, ky më shumë se mua dhe dasit. Ç'pun ka me mua? Jam me shoku i shokëve tu, po mirë jeni. Kështë nuk je shoku i shokëve të mi, se me kanë shoku i shokëve të mi, nuk i bësh të gjeste, rob. Po mirë, ata janë shokët e mi, bre. Pa pyeti herë. Ore, shokët e tu janë ata se ti një aty, pa unë i kom shok, se kom hëngër në me tu me ta një vend, o bro. Po mirë me dakord, edhe unë në një vend jetoj e haj pi. Po ti sa mirë pa m'ja u gas mu shokun aty në rob. Jo, po edhe ata, edhe ata, edhe ti nuk e shmi të gasmon shokun atyre, di këtë apo jo? Rap të shtëpisë ti nuk ka shmi m'ja u gas. Rap të shtëpisë. A do të marrë tash telefonin rob? Ti the po më gasmon banditi. Mora të merre. Rob, rob po s'ka marrë drejt telefon të tjerë budallët. Me ke merresh. Okej, bjeri në telefon e zotin vrat. Thuj është më 14. Me merr familje bandit, po s'ka marrë telefon për çdo zot. Po ko familjes mbi në telefon thotë çfarë do me bo me babalën, do më ta pastrue. Kjo do pastroj, mua. O bando, se një babale mirë ti, o bando. Pyeti pyeti njerëz shokët. Pyeti se ku i ke. Se ka marrë. E di sa larg i kam. Free Dy valla Marsili, mandej. free Puka, I love both of them. man. Free the madness. Free CD 100 times. Free Puka 100 times. O bish, Rende ky jo. a na ndjekun live ata o plak neve? Puka po, na vjen e herë. Kurse ai edhe ai tjetër ka adresë, po s'më tregon çfarë adrese ka, vjen më kalon në kështu po. Ata, ato tjetër e kam këtu, dy dhoma mandej kam. Bërtiti pak. Po çfarë ti përtas tash? Atë një, Një, dy është tek ai është tek 5 apo tek 9. Është katër dhoma. Ora ky ky më në shok në shok temin se patjetër se kom pa shumë shok, patjetër në ai çetën e ka vëllai im shok shport. Ha? Kjo atë të madhe. Vëllai im i madh e ka shok atë tjetrin. E di, e di se më ka thënë. Kurse un kam shok atë tjetrin më fort. Po e di, e di shumë mirë. Janë shumë të këqija, janë shumë i keq ai tjetri. Edhe unë nuk jam shumë i mirë, jo. Jo, po problemi e di si qëndron mes teje atyne. Po bande, gjithu. Unë jam gjithë çik. Unë jam, jo, jo se jam shumë i mirë. Ka kap taksirati, kurse ata janë problematik. O të keqen vllai, gjithë çik këtë gjë. Ky është problemi. Problemi është që unë jam shumë i mirë e bande. U kupton, po kam një gjë. I urti, ty veç po të ka thënë halli. Unë jam i urtë bandit. Bravo. Unë kam një gjë. Ah, man, rob të shtëpisë do të rrej. Po më rreh më qafë të keqen vllai. O dag, tani a të folim si burrat apo Si burrat apo si burrat, e? Ti je djalë i mirë o bish. Ore rob të shtëpisë Problematik, unë atë një problem. Kur pyeti ka dush ti? O vlla, o vlla, çfarë da shokët e mi ata janë problematik, ndjekun problem, don sherr, pucin. Janë problematik. Edhe një herë, unë po të them, unë jam djalë i mirë, rri, shoh punët e mia, o bandit. Se po pra djalë i mirë, s'e thon më. Ama po futet te punët e mia, problem dalësh. Kjo ka profje. Kjo është ideja, nuk rri unë, nuk s'kam pse, o vlla, unë me rob shtëpi unë respektoj edhe një budalla që është tu e respektoj. Bravo, tani shifti i atyne, ata të vinë të hinë punë tuja. Shikoj ç'tem ka duhet të thonë unë. E kuptoj, po kurse unë jam në ata që ku futesh punë të mia, nuk të la të futesh më as punë të tjerëve. E kupton? Bravo, bravo, po ata tipat janë të hinë te punët e tua edhe nuk dinë me dalë. Ata tipat janë kështu që kur të bie në hund lesh, nuk vjen me atë të punë, edhe puna ime nuk arrin vetë dot më të punë e profesorit. Ka mbaruar punë tek unë. E kupton apo jo, o bando? Nuk është çështje se thot babalja, jo. Qa Po, bëni, rob, si shkoni? Ti si di gjona të shok. Ore për shka qenë? Unë po Unë flas kam nga shok përvoja nga si. tuare. Unë po flas nga provoja si O, jo. Po bando, babalja i ka shokët Puka. me burgimet përjetshme më të shumtit, o shok, po lere, mos më ngatërroni. E kupton? Unë këta i njoh këtu. valla. Unë kam shok që thot babalja shok, karin pidh. Po vllai. Puka, e kupton që thot ti? Rob të shtëpisë. Në si djalë që ai ti thu që nuk bën më djalë, nuk bën djalë në ora 2 valla, e kupton? Nuk flet asgjë gjë. Maron. Me fjalë, kjo do të thotë, ai, që të unë i them tani, o vlla, që kështu kështu ma ka bërë filani borxh, rob të shtëpisë, e fshin derën e bukut dhe del për jashtë. E kupton? Ai shumë respekt ka për mua që ta dish ti bandit. Një. E dyta, nuk bën mirë që e bën edhe këtë, e kupton? Se shokët fusin mbrenda sot. Edhe unë vetë e them, o shok, mos bëj kaq shumë për njerëzit ere. Olxhi. Ti po thu me thon ti për një tjetër. Që keni Po e kam vëllasin tani ai është te krahu tjetër, se s'është me mua. Po ti them unë që ai te krahu jot. Më ka sharë mu në rrjeta, e kap ai për mua, kupton? E kap. Ka mbaru punë. Ka mbaruar. E njeh, e njeh atë djalë, respekte për atë djalë. O Nazar. O Kurse të tjerët janë këtu për shembull, profesor. O profesor, si do me ta ngjitë pseudonimin nga sot e tutje? Jam për gjumë shë bando, prit 5 minuta sa dali gjumi.